Një histori e pazakon do të ndodhë tek filmi animuar Sonic. Sonic kësaj radhe do të kaloj natën e ti tek një shtëpi e braktisur pasi një stuhi e madhe ka kapur atë. Por, në atë shtëpi është e pushtuar nga fantazmat të cilët trembin njerëzit. Sonic, makthi i një iriqi, me datë 5 shtator 2021 do të postohet vetëm në Alptons. Na ndiqni.